Përshëndetje të nderuar qytetarë të kryeqytetit. Dini që kemi fillu me mësimin tërëditor me 5 shkolla fillimisht në kryeqytet, i cili është tregu super i suksesshëm, e tash po vazhdojmë edhe me 6 shkolla tjera shtesë, pra me 2 shtesë në zonat urbane dhe me 4 tjera në zonat rurale. E një prej tyre do të jetë edhe mësim tërëditor prej klasës parë deri tek klasa e 9, pra për herë të parë. Kështu po i ndihmojmë jo vetëm fëmijëve tanë, por secilës ekonomi familjare që do t'i kenë fëmijët në këto shkolla tërëditore. E të njëjtën kohë, edhe standardi apo cilësia e edukimit në kryeqytet rritet dukshëm. Nxënësit do të pajisen me inventar të specializuar, do të pajisen shkollat me kuzhinën e cila shërben shujta të ngrohta për këta nxënës dhe aktivitete të ndryshme rekreative, por edhe plotësuese për aktivitetet pas mësimit të rregullt.